Finali e edicionit të tretë të Tirana Art Fest ishte një mbrëmje magjike për të gjithë nxënësit e gjimnazeve të Tiranës, të cilët shfaqin talentin e tyre në kërcim, këngë dhe multimedia në një spektakël të jashtëzakonshëm në sheshin Skënderbej. Në fund të mbrëmjes u shpallën dhe fituesit. Çmimi i shkollës e talenteve shkoi për shkollën e mesme Qemal Stafa. Duke shprehur angazhimin e Bashkisë së Tiranës për mbështetjen e rinisë të kryeqytetit, kryebashkiaku Erjon Veliaj tha se Tirana është sot qyteti më i ri dhe më i talentuar i Shqipërisë. Ne do jemi tifozët më të mëdhenj tuaj. Por është tani rradha juaj që përveç se t'jeni çuna dhe goca talentuar, t'jeni çuna dhe goca qytetar, çuna dhe goca se, që siç ishin mesazhet që dhatë sot, nëse ishin mesazhe për mjedisin, mesazhe për solidaritetin, mesazhe për personat me aftësi të kufizuar, mesazhe që aspirojnë një njerëz më të mirë dhe një qytet më të mirë, ashtu të vazhdoni gjithë jetën. Unë jam shumë krenar për ju. Unë besoj që Tirana është sot qyteti më i ri dhe më i talentuar i Shqipërisë. Këtu janë mundësitë dhe këtu do ndërtojmë të ardhmen tonë. Tirana Art Fest është kthyer tashmë në një traditë të bukur duke i dhënë gjallëri jetës kulturore dhe artistike në kryeqytet, ku protagonistë janë të rinj. Në të gjitha gjimnazet e Tiranës, publike dhe jo publike, të rinj nga mosha 15 deri në 19 vjeç patën mundësi të performojnë dhe të tregojnë talentin e tyre në tre disiplina të ndryshme: muzikë, kërcim dhe multimedia.